Pikërisht sepse ne e besojmë që kur Kushtetuta demokratike e Republikës së Shqipërisë dhe të gjitha kushtetutat demokratike të Europës ku duan të bëhen pjesë thonë se ka tre pushtete të pavarura dhe këto tre pushtete të pavarura nuk mund të jenë në letër siç ishin deri përpara se sa ne të bënim gjithçka kemi bërë, po duhet të jenë realitet. Kjo parti, kjo shumicë qeverisëse i hyri detit në këmbë. Dhe pas 100 e kusur vjetësh shtet shqiptar, ne i dhamë pavarësinë reale pushtetit gjyqësor. Prandaj dhe unë, që e kam udhëhequr kokëfortësisht partinë dhe këtë shumicë në rrugën e përpjetë për pavarësimin e gjyqësorit, nuk bëhem kurrë pishman. Pavarësisht lloj-lloj bombash artizanale që kurdisen nga lloj-lloj prokurorësh e gjykatësish, lart e poshtë nëpër Shqipëri, të cilët shija e pavarësisë reale i deh. U mjegullon arsyen, u errëson sytë dhe i nis në drejtime që cënojnë pavarësinë e pushteteve të tjera. Duke i bërë minimalisht shkelës të lirive dhe të drejtave të njeriut, se maksimalisht ka ende shumë më keq, po unë nuk do zgjatem këtu. Dhe prandaj dhe sot rreziku i udhëkryqit të mjegullt në këtë aspekt nuk është që ekzekutivi apo legjislativi të cënojë pavarësinë e gjyqësorit, po është që gjyqësori të gjymtojë jo thjesht pavarësinë e dy të tjerëve, por aftësinë e dy të tjerëve për të funksionuar. Dhe kjo ka ndodhur në vende të tjera. Nuk është diçka e panjohur në historinë e zhvillimeve të drejtësisë. Por kjo nuk mund të ndodhi në këtë vend, sepse ky vend që është në ngjitje të vazhdueshme nuk e ka në asnjë mënyrë luksin të frenohet e jo më pastaj të ribjerë aty ku ishte. Çfarë është përveç se ndërhyrje brutale në territorin e pushteteve të tjera, pezullimi i ministrit nga një prokuror dhe gjykatës me vendim të një seance paraprake pa gjyq, i pandodhur në historinë e botës? Çfarë është përveç se ndërhyrje gjymtuese në territorin e pushtetit legjislativ, përpjekja e një shoqate përfaqësuesish të gjyqësorit për të rritur pagat e veta me gjyq, që kur në historinë e republikave me tre pushtete, pushteti gjyqësor llogarit paga dhe përcakton politikat e pagave apo të taksave të një vendi. Çfarë është rasti më i fundit? Përveç se ndërhyrje në territorin e pushtetit legjislativ, vendimi i Gjykatës Kushtetuese për se si parlamenti ka vendosur të ndajë komisionet parlamentare. Hapu dhe, i thonë kësaj. Por shpresa është që kjo fazë të jetë kalimtare. Dhe kuturisjet e përsëritura jashtë kornizës kushtetuese dhe ligjore të përfaqësuesve të pushtetit të pavarur gjyqësor të fashiten, sepse në të kundërt as do të kemi dot një gjyqësor jo vetëm të pavarur, po dhe domosdoshmërisht. të paanshëm dhe profesional, po as do s'kemi dot një shtet funksional, një administratë publike e cila të japë më të mirën e vet për performancën e shtetit, pa pasur frikë të marrë vendime deri dhe për blerjen e letrës higjienike. Ky është fakt dhe është një nga mijëra faktet që mund t'jap, po e zgjodha enkas sepse është më tragjikomiku i zinxhirit kilometrik të fakteve të prodhuara nga frika. Po as do të kemi dot një sipërmarrje të lirë në punën e vet dhe largqoftë deri dhe një konsumator të çliruar nga frika se mund të bjerë në sy. E përsëris, këto janë leksione që vendet e tjera i kanë nxjerrë me vonesa të caktuara. Ne nuk kemi luksin dhe Shqipëria nuk e ka luksin të vonohet për t'i nxjerrë këto mësime. Dhe këto rreziqe janë serioze, nuk janë imagjinare. Prandaj duhen marrë në konsideratë nga të gjithë. Sa nuk e kanë prekur palcën e zhvillimit ekonomik dhe social të vendit, siç ka ndodhur gjetkë, kur antikorrupsioni është bërë një kurë më e dëmshme sesa vetë sëmundja e korrupsionit. Dhe ka mijëra, në mos miliona, po mijëra studime, libra, doktoratura për këtë temë. Por ndërkohë unë personalisht qëndroj me shpresë dhe me besim. Dhe përpiqem t'i ushqej me këtë shpresë shumë partizanë të zhgënjyer të reformës në drejtësi, sepse për hir të vërtetës gjithmonë më të shumta janë rastet e pajustifikueshme të brutalitetit, sa të pajustifikueshëm, aq dhe të panevojshëm të prokurorëve, po edhe të gjyqtarëve. Këta të fundit për shembull kanë arritur maja që habisin edhe mbështetësit më të verbër anglisht folës të këtij qyteti, të reformës në drejtësi dhe të gjyqtarëve prokurorëve, të cilët kur dëgjojnë që një gjykatës i thot prokurorit, rëndoje dorën se e ke të lehtë akuzën, apo një tjetër gjykatës në apel i jep ankuesit një dënim edhe më të rëndë se sa ai që kishte në shkallën e parë, këta kujtojnë anglisht folësit se këto janë bomba artizanale të propagandës qeveritare. Këto janë fakte. Fakte të tmerrshme. Por halli më i madh është se nuk ka asnjë reflektim të dukshëm në horizontin e pushtetit gjyqësor. Dhe këtë perceptim shqetësues ma përforcon një fakt, për mua shumë domethënës, që kur unë ngre shqetësime të kësaj natyre, këshillat e prokurorisë dhe gjyqësorit, sipas rastit, më ngjeshin si pullë poste mbi fjalët e mia, ca deklarata nervoze, si ato të njerëzve që një daulle dasme ju prish gjumin e drekës, me ca thirrje bajate për aktorët politik që të mos i bëjnë presion drejtësisë, bla, bla, bla. Pavarësisht faktit që unë nuk jam aktorët politik, po jam kryeministri, i dalë nga një votë popullore që i dha Partisë Socialiste një shumicë të hatashme prej 83 mandatesh, ndërkohë që kjo parti nuk e ka një konkurrent në historinë botërore si faktori qeverisës më mbështetës i pavarësisë drejtësisë dhe faktori më i heshtur politik ndaj fajeve dhe gafave të drejtësisë së pavarësuar, në thelb, unë ngre probleme serioze me të cilat duhen të merren në fakt pikërisht hartuesit e atyre deklaratave të kota. Dhe para se të shkruajnë me kollajllëkun më të madh fjalën presion, është fjalë shumë e madhe fjala presion. Për mbështetësin më të madh të pavarësisë tyre, që jam unë këtu personalisht. Mirë është ta kujtojnë se ku ishin fshehur ekzaktësisht kur paraardhësi im e ngrinte, puçiste dhe e ulte lavire prokuroren e përgjithshme. Ose nëse ju vjen zor ta kujtojnë se ku mund të jenë fshehur, apo aq më keq ju vete mendja ta quajnë të panevojshëm për kujtesën e tyre këtë detaj se helbete iku ajo kohë dhe tani po hyjmë në Europë, le të mos e harrojnë se tani, tani, sot, në këtë kohë, atij që s'u bë dot pasardhësi im, pasi ishte paraardhësi im, nuk ia artikulojnë dot jo një deklaratë, po gjysëm llafi, edhe pasi del dhe i lexon librin e shpisë prokurorit tonë më kurajoz, mu tek dera e SPAK-ut. Prandaj u sugjeroj të merren me mesazhin, jo me mesazherin. Se paguhen si frëngu pulën nga taksat e shqiptarëve bashkë me 500 sekretarë dhe këshilltarë të tyre që të qeverisin sistemin e ri të drejtësisë. Jo që të ankohen për ndërhyrje dhe për presione inekzistente. Nga unë, që u kam dorëzuar shpatën e drejtësisë pavarur, e cila rrinte në zyrën time që nga viti 1912. Kurrë nuk do ndërhyjmë ne në çështjet që i takojnë drejtësisë. Kurrë. Po të drejtat dhe liritë e njeriut. Siguria juridike e qytetarëve e punonjësve të shtetit apo e sipërmarrësve. Garancitë e procesit të rregullt ligjor dhe me radhë e me radhë nuk janë çështje që i takojnë vetëm prokurorëve dhe gjykatësve apo thjesht pushtetit gjyqësor, po janë çështje që lidhen me funksionimin demokratik të shtetit shqiptar dhe me jetën e njerëzve të këtij vendi që i takojnë çdo qytetari të këtij vendi e jo më pastaj të zgjedhurve nga qytetarët e këtij vendi.